Mirë, në të zonja Idal, demokratit të ka pasur pavarësisht këtyre diskuzione. faktorve apo dhe faktit që sikurse ju thatë që përgjegjësinë ka dhe Partia Demokratike që ala të gjitha pushtetet e saj Edi Ramës, gjithsesi gjatë gjithë kësaj periudhe që nga ringritja e Partisë Demokratike dhe këtu i referohen foltores së zotit Berisha, koalicionit me Ilir Metën, ju e keni besuar këtë opozitë dhe keni menduar se ishte fort dhe këtë e keni deklaruar. Keni besuar tek zoti Berisha, tek foltoria, tek grupimi i rithemelimit. Pra, nuk ishte aq e fort kjo opozit për të patur një rezultat edhe më të mirë? Mendoj, Bruna, e pare njërë të timit qartë për pikën që sa po the. Kur unë në mënyrë do vazhdoj dhe në mënyrë termitive, në gjithë kohës kam mbështetur dhe do mbështes vullnetin e demokratëve. Pa dyshim që nuk kam patur edhe raste të vështira ku jam përjashtuar nga Partia Demokratike dhe ka qenë vullneti i leadershipit të asaj kohe që në mënyrë të pa drejtë të përjashtohej nga Partia Demokratike dhe unë respektova këtë vendim në atë kohë. Sot unë po ashtu edhe në zgjedhjet pra që ndodhen me leadershipin para ca kohësh, pra një vit e pak, rikujtoj që edhe pse mendimi im ka qenë kundër rizjedhjes së zotit Berisha si kryetar partije, pra rimëkëmbja e ti në krye të partisë, mendoja që në atë kohë dhe vazhdoj e mendoj që nuk ishte zgjedhja e duhur për ta çuar Partinë Demokratike në pushtet, mendoj që edhe sot është mbas kësaj disfate, duhet të kemi kujdes, por unë vazhdoj dhe them që nuk jem, jam një person dhe smundem kur që të vë në dyshim pra vullnetin e demokratëve. Absolutisht, unë mendoj që nëse demokratët votojnë, rivotojnë zotin Berisha si kryetar, pa dyshim është zgjidhja e tyre. Por ajo çka unë mund të bëj si antare Partisë Demokratike, si antare e Këshillit Kombëtar, është t'i apeloj demokratëve, të them që të faktoj 2-3 arsye pse duhet që ne të shikojmë përpara dhe të gjejmë forcën brenda nesh për të kuptuar që na duan njerëz të rinj brenda Partisë Demokratike në leadershipin e saj, na duhet një bashkim i gjithanshëm i Partisë Demokratike, pra një bashkim i të gjithë kampeve të ndryshme dhe duhet patjetër që ne të reflektojmë thellë, të kuptojmë që në mënyrë që ne të fitojmë, duhet të kemi një vizion të ri për Partinë Demokratike, leadership të ri Partisë Demokratike, edhe një komunikim të ri me qytetarët shqiptarë, sepse me çfarë shikoj, unë e shikoj të vështirë që ne po i apelojmë qytetarëve shqiptarë, dhe zgjedhjet lokale e faktuan këtë. Po.